votoj për rregulla. Mos ke shkuar këtë të mëdhenjtë të mëdhenjve. Për rregullat. E flasim më fred, e flasim se. Se po të kishe vajtur këtë të mëdhenjtë, nuk do ishte keq, po po vajte këtë të mëdhenjtë të mëdhenjtë. Leja dhe një pyetje fred Çakos vllase, më pëlqen se e kam. Po unë thashë, bësh pyetje, ma bëri me shi për momentin skam tha. Leja mos seriozisht. Kush u gjendë më ora, kush e dëgjoi? Pyetja ime i shton rëndësin aty, kështu që edhe kaq sa fola, fola shumë. Ah, jo, jo, jo. Na prish pumbra në YouTube, mor burr. Është muzikë e qartë, kjo nuk e... E i sigurt? Se i gjete, plas e plak. Direktuarit i punët, Zako? E di pse a them të, se vjetë kur dilte për ta qështje toksore për çmimet, se u rritën 400 lek karburanti, nuk dilte për një qështje ujnore, kur nëzirë një unë njerëzit kundër pandemis, aty dalohen politikanët me ke janë, me popullin, apo me komandantët e komandantëve. Më kupton, ky nuk doli njerë të vinte atje në lëvizjen ujnore që nëzora unë kundër vaksinimit me detyrim. Ndajtë ka ngellë qefi ty? Si s'më kanë ngelur. Aty është vijan darse që i ndaj unë njerëzit. O Fredi, po pasha ka ngelë kodën. Po unë kam për vaksinën. Asa më kujta pasha, më kjo është serë. Po unë kam për vaksinën, mos si të protestoja kundër vaksinën. Ka për vaksinën? Kam për vaksinën, mos si të protestoja kundër vaksinën. O Cako, po çfarë ka tani ti? Ti kush koherent me vetë në vetë. Do me thënë, nëse unë do vija dhe ty, kundër vaksinës, duke e bërë vaksinën, do që nuk e pafitërsi e madhe, unë kam për vaksinën. Ate edhe një qovë se kam një njeri që të ndjekën bën nga bimë se do eshë për afat shkurëtër, vla. Kjo do të thotë që nuk jam pjesë e planit. E kanë mëshirën zero për këtë do. Do më rasit e mua, dhe va. Me probabilitetet. Po pëse më kryuan kërdo më rasit? Me probabilitetet. Po që jonë Cako? Qiko, Cako është personaj shumë interesant. Dhe gjo, të bëj një pyetje unë ty. Unë nuk kam asë një qef me vjen me Alfredin. Pse ke aqë foto ti me ambasadorët Amerikanë, me ambasadorët në përplazhe, këshu që ti kam parë. Ja, do të shpjegoj. Pse s'ka dalë ambasadorëja me mua që kam qenë që jam një figurë publike shumë e njohur para te. Po, që kam qenë në disa komisione të rëndësishme, kam qenë nën kryetar dhe sekretar i komisioneve të parlamentit. Pse nuk kam dalur me ambasadorët? Ti tash i kujt do jesh politikan i rëndësishëm? Fjala vjen do bësh kryeministër siç aspiron ose siç aspirojnë ata që të nxitin. Ti politikan do jesh politikan i atyre apo do jesh politikan i shqiptarëve? Për çfarë duhen foto ty ambasadorët? Tu vin për interesat e tyre, o shok. Edhe ambasadorët më të rëndësishëm të vendeve aleate vin për interesat e tyre. Ti s'ke pse del me ambasadorët? Babi ime, di ç'thot? Ta fikë. Po pse su bra un deputet po vë Fred Caku a thot? Se ne i moshësh me Fredin. Po pse? Po sepse Fredi thot pse të takon ty? Edhe unë them, babi im thot, pse u bë Fredi deputeta atëhere e su bëra unë, thot. Po mi mund të ishte bërë. Pra, Fredi, edhe unë, Fredi takon se... Ne nuk kemi brirë, nuk kemi njërë së të zakon. Sako, më ndosha po shpre, edhe ti në mënyrë shumë si kjerë, një lojë gjelozije që keme tikun, është dhe gjelozi brezash. Jo, nuk kam gjelozi, shiko. Unë e njo evolucionin e jetës dhe unë me zi presë që të vi një figurë politike i cili të zvëndsoj këta të vjetrit që ka ardhur koha që duhet të ishin larguar më përpara. Po mund të jetë Adriatiku? Cila dhja kriteret? Po është figur që nuk ngjall besim. Se s'mora pjesë te protesta e vaksinave se e kisha përbaqë. Sa mos e duaj me kaq kështu këto, me kaq sigurisë se nuk i dihet. Ky është mendim. Ndoshta, do të provoj veten, do të sfidoj, po fitoj, i lumë. Për të krishterët duhet vi Mesia, do më thunë, të Cako. Po kush do të vi do i vam bishore. Kurse për shiitët duhet vi imami i fundit. Jo, profeti fundit dhjet kush është. Se kemi dhe... Kush do jesh? Dhjet kush ka qenë profeti fundit. Për muslimanë. Pritë që të mbyllet cikli. Se këtu është diferenca. Që mi kishe e dhe një pyetim duke për tiku, në fakt, mendoj që në të kundër të Cakos në një pikë referimi se fashin në e ti kërësorë është duke si djali popullit. Fashin në për ata një zinë italisht që rritë me thë, sharmi. Sharmi i ti kërësorë është pjesën që duke si djali popullit, i shkon shumë e i akcenti, që e ka i qikë si djali, jugor, pa, jugor. I shkon bugur, edhe kur fleqë që i shgaravit atje, e ka përra dhe letrë, po të shkollë. E po, se të shgaravitur dhe me ndonë, a do tjetë po këtë djali popullit që duket sot, apo
Se nuk është kaq kollaj, populizmi është rrymë sot e fortë. Këtë tani nuk mund të kushtet. Nëse, unë topin për i hendë, ja i të bëjë dhe pak propagandë më tepër. Shiko, ti ku mos thuaj të vërtetën. Jo, nuk, jo, do them, shiko, them gjithmonë të vërtetën se s'më duhet maj mëndo burë, ka që thjeshtë. Po, edhe kjo është e bukur. Shiko, po unë për këtë po luftoj për rregullat, që dhe nëse Adriatiku vjen një ditë, Adriatiku, dhe nuk i qëndron parimeve që flet, ti të kesh rregulla të tilla që ta marrësh Adriatikun për veshje edhe për jashtë. Tu ka drejtë fakt, ka drejtë. Te rregullat, te rregullat nuk e çi thua fare, i ka të sakta. Ktu ka drejtë. Unë për shkakun këtu jam i bindur. Mund të kemi kontradikta dhe mendime ndryshe për gjëra të tjera, por kur thot për këto rregulla, besoj janë të gjithë dakord. Unë e bindur që do ta hanë, do ta hanë, do të bëjë, do të ishin këtu të thoshin ke drejtë për rregullat. Hapja e garës. Të gjithë e duan. Po, duhet ta donin. Ata e duan, prandaj e mbyllën. Pikrisht pra, referendumi. Në rregull pra. E, referendumet. Të gjithë. Prandaj kanë hedhë edhe nga kushtet. Ne duam në momentin që nuk e duan ata. Nuk e bën se e ka shpirtin e lig. Dallon nga ca e ca. Fredi ka shpirtin. Ashtu e mendon mirë shumë. Kështu që unë e mirë kuptoj, nuk ka problem. Çu mos ti bësh aty që ka shpirtin e tij. Them që do ta hang, ta vlej, do ta haj, rama mbi gjithë. Edi si ngriti Mark Antoni këta protestuesit që kundër atyre që vranë Cezarin. Duke thënë që këta që e vranë janë miqtë e Cezarit, janë miqtë e popullit. Këta vranë të njëri të madh që deshta bënte Romën e madhe, që ju pasurovi juve romakëve, po megjithatë këta janë shumë idealistë, janë shumë të mirë. Deri sa turma e monolog Mark Antonit, monolog Mark Antonit, është monolog ironik i cili e ka i kthen në kundër, ai thet Brutit i thotë dhe ti je burr i mirë. Po pra, po i thjeshtë me kuptim të kundër të gjitha këta. Po pra, në kundër folim ironi. Monolog Mark Antonit në këtë stil thot, Caku ja nuk shilik për të treguar që jo, jo, e besoj vërtet. Dëgjoj, e besoj vërtet. Nuk është nga ata që janë elementi Z. Si kjo s'ka rëndësi vllaj. Shiko, po të qenë nuk të jep jam muhabetun. Të shpërfiu jashtë. Po Adriatik se kjo nuk ka pikë rëndësi, si ka që. E pse i tha? Ne ca konta të bëjë se do të doaj. Kjo s'ka pikë rëndësi. Ne ca konta vetëm mos nuk shikoj kompleksuar. Kam ndonjë gjë me ta personale. Ora dëgjoj, çka pak të çuni. Kjo s'ka pikë rëndësi, si ka gjë që do ta haj. Rama do ta haj. Berisha do ta hanë gjithë këta se nuk i pranojnë ato gjëra që ai kërkon. Nuk ka mundësi të pranojnë. Rama do ta hajë edhe në kuptimin ideologjik, se do ta fusi karrat të vetë. Jo, karrat të vetë. Po, gadal, gadal. Këto e ngrënia harroje, po ngrënia mund të hanë apo jo? E ke parashikuar? Të më thyej. Ore, si në xhungull, do të thyej ose të rekrutojnë. Ti e ke parë si mbyll fjalimet unë? Që mos më lini vetëm, mos na lini vetëm. Dhe i them njerëzve, mos na lini vetëm. Unë i vetëm. Je fjalë që s'do rekrutohesh. Jo, unë jam i fortë më burr. Nuk jam as muskuloz i madh. Nuk vi as nga ndonjë background. Ai kur thotë të haj, nuk e ka fizikisht. Jo, jo, fare, unë them rekrutim. Madje unë them jam i fjalën publikisht që nuk do rekrutohet nga Partia Socialiste dhe nga Edi Rama me kalimin e viteve. Po, se unë kam një bindje absolute që ai do futet në radhën e Partisë Socialiste nga dalë dalë. Me o do bëj koalicion me ata, do gjej një mënyrë, pra me të majtën e Edi Ramës. Jam i fjalën publikisht. Unë pse e ka çuri këtë dyshim? Tani më premton mua që do marrësh Curin herës tjetër. Curi nuk e ka dyshim. Pas dy javësh. Jo, fal, Curi nuk e ka dyshim. Janë në Milano të shnunun. Po. Pas tjetër jam në Berat. E ka bindje. Po pra po. Këtë marr. Marrim një noter publik dhe t'ja bëjmë me noteri, jo me fjalë, me noteri. Bravo, shumë e bukur. Një akt i tillë do ishte fantastik. Me noteri. Do ishte fantastik. Po pra kanë që këto gjëra transparente duhen. Me noteri. Kjo është tamam se ajo kontrata e fatit. Ti nuk e ke këto punë. Te noterjet e Bregulanës. Në politikë asnjëherë nuk thuhet kurrë. Të gjithë politikanët në botë kanë ecur her pas here dhe nëpërmjet aleancave fluide që quhen. Kupton? Dhe nesër mund të edhe kështu ka premtuar dhe Rama dhe nuk ka gënjur kur ka premtuar, ka folur me ndeshmëri. Edhe unë këtë mendoj. Po kur ka ardhur puna i detyruar nga ana, ai ka bër aleanca me ata që ka thënë do bëj kur aleancë. Po po. Si? Do veshte Rama, tha do të marr Rama. Rama do të joshi? Jo, do bëj aleancë. Jo, tha, do të marr Rama, do bëj aleancë. Do të rekrutoj, do bëj aleancë, do futet. Do vi moment do bëni këtë gjë. Do vjeni bashkë. Unë i thash jo pra. Ky tha jo, pra mund të japi dhe me notari tham. Kjo do ishte shumë e bukur, po ta bëjmë pas dy javë, çfarë ti thot? Ore, të bëj një video. Pse jo më bë me Ramën? Nëse Rama të thotë atë un kam nevojë për ty valla. Ja, është kundër establishmentit kjo historia, i ka fol kundër establishmentit. Dëgjoj. Ai e quan Ramën dhe Rama e quan e kupton ti çfarë nëse Rama bindet valla që rregullat e tikut. Ore bindë marrëdhënë të tikut janë të mira dhe thot ti the këto ti je mbi autori këtyre gjërave. Kam nevojë për ty. Për këtë pyetje, jo sa je drejt. Po. Hajde në grupin ton të bëjmë rregullat me ty. Do i thuash jo? Atëherë unë do t'i them këtë gjë. Ha, e asim sa thot. Bëjmë rregullat, po nuk dua si funksion publik kaq. Nuk dua më von. Pra ti do vesh aty thjesht të kontribosh? Bëjmë rregullat. Pa, nuk dua funksion mos, s'ka nevojë më. A do ti bëjmë? Po, i bëjmë, ata kanë votat. Gjithë fuqia e tyre është kodi zgjedhor. O zotri votat i kanë ata. E bëjmë, unë s'du
Sa vjet dua nuk dua funksion. O Tigu do. E jemi notari dhe këtë? Por edhe këtë me notari. 15 vjet, edhe këtë duhet ta bëjmë shkrim. Por edhe këtë me notari. Sepse kujton se është hau për post ky. Unë skuqtoj fare mo. Po ka shumë njerëz që dyshojnë me notari dhe këtë. Bravo, jo bravo. Jo, gjithë mendojnë njerëz që futen politik vetëm për arsye interesi. Unë besoj këtu. Tani koha e Tiku të mbaroj për sot. I kam tani. Është 20 sekond, është lufta e Izrael. Një sugjerim. Kemi luftën e Izrael, kemi probleme me Kosovë. Avancuam, shpande sugjerime tani. Doni të japim më shumë fabulës. Shqipëria bëhet e Adriatic Labet me shokët e tij, apo doni të flas, apo doni ta lëm të fabul, ta lëm Tikun të qet sot dhe të flasim për luftën e Izrael dhe për Kosovën. Cako? Ti je komandant. Jo, dëgjoj, unë jam komandant, po ja të dy e kaq interesante. Kjo dyta më do të pëlqen. Më shijon shumë ky debat i bëni ju me Tikun, se është shumë gjenuin, është i papërgatitur, është natyral, është spontan. Po, pra. Nëse ju e doni, unë jam demokrat i madh, ore. Do të thon, demokrat, unë jam diktator i më i ndyrë që mund të ekzistojë, po në emision jam demokrat. Jam demokrat. Pra, pa dhe po them, zgjidheni. Dhe është pyetje për ty, për Kullën, për Gjinishin dhe për Çurin. Tani të bëhet me gjithë respektin e madh për Tikun, që e ka emrin Adriatik, po ka lindur në jon, të bëhet më e rëndësishme se lufta e Izrael Palestinës, edhe ai është kaq modest sa di që s'mund të bëhet asnjë. Tani publiku që na shef, kë do donte të dëgjonte më shumë? Fabulën e Adriatik Lavajt apo luftën? Publiku do luftë, se ke pati ato videot e mia kanë kaluar gjithë nga 100.000. Po, po lufta për publikun tonë në Shqipëri, pavarësisht është shumë larg, nuk e kupton që është afër. Po, kur ti flasësh për çmimin e bukës, ti sa ti dalin në protestë me Tikun atë. Ja ku ke çmimin e bukës? Bukës, e pra, po duhet lufta e rrëçmimit të bukës, se rrisin fjalën. Ti kthi me Hamasin apo me Izraelin këtë histori vëlla? Të pyes. Nuk e ke përgjigje sot, do ta mendosh? Do sjellim profesor Tritan Hotin që nga Lëvizja merret me marrëdhënien me jashtë. Të bëj një bazë që i ke dërguar ambasadores të Izraelit, që SMS mbushullimi për ngjarjet nga terroristët. Absolutisht jo. Jo, pa e vëm kur duash, jo. Po ta kisha bërë, do ta thosha me krenarisë se unë çdo vendim që bëni jetë. Telefonit çani tashi dhe o të jap një darkë kur të mbarojmë. Hajde më hape këtu, hajde. Ai thotë merre vet. Hajde më merre, këtë dush. Si ti thua që Adriatiku i ka dërguar një SMS ambasador. Ora kërkoj edhe Sorosin këtu se e kamera ka. Kërkoj na, urdhë. U sfona fare për Sorosin. Çu se ka. Po ne që kemi thënë atë. Po jam o ja urdhë mere. Mirë. Se pse ti cakon dyshon vërtet? Jam i gatshëm t'ju jap një dark. Ti dyshon vërtet që mbrapa Tiku është një fuqi që e mbështet? Pra është një organizatë. Ka një fuqi që më mbështet mua. Populli. Populli. Po cili popull ende se dim? Si e veroj? Popull i Rrëshenit. Mi mirë. Popull i Pogradecit, shqiptarët në Firenze, shqiptarët në Milano, shqiptarët nesër në Tropoj. Një pjesë individësh janë, nuk është se është gjithë popull. Ata që 5-5, 10-10, kaq. Po ata janë popull. Pastres, pastres. Po Arjan po. Po Arjan këtë kishte në Verozhë vetëm, që populli im më frymëzon. Jo, jo. Kjo si teza e Verozhës. Ore po sa, nuk i gjim, ka ndonjë emër tjetër? Mfal ata. Aty e marr frymëzim nga populli im. Ata janë shqiptarët tu me emrin kinestë. Votusit, votusit e mirë thua. Jo, se nuk ka shumë e bën për dukje televizive tani se ne do të sa ta kemi jashtë puthemi për qafojmë e rrim. Sigurisht, se sa shqiptarët e mi tha, pse ne të dukemi kinezë? More them për pjesën që më pyeti më burr, se e ka për batutë më burr, dukemi kinezë të burr. Shko, unë për respekt të tyre do rritë të dëgjoj. Nuk do flas të betojmë. Vetëm se çudi që s'kishte një qendrim për Hamasin ose për Hamasin. Se tani është nuk është çështje. Ne mos e lër pa karrierë tash, mos. Jo, nuk ka lidhje, po fakti që nuk e the, domethënë që fakti nuk e the. Që nuk mbati një ndrim, do të thënë që mendoj unë që mund të jesh pak më shumë me Hamasin se me Izrael. Jo, jo. Kujdes Adriatik, Izraeli është partner, ka njohur Kosovën, Palestina, do të thënë. Palestina është një vjeri për vendin. Po, vendet janë ndërtuar. A më ke ftuar? Ka njohur përgjigjen tani? Jo, jo, anca vendet se ka njohur Kosovën. Po shumë se ka njohur vendet. A më ke ftuar në kuadër televizion? Egjipti e ka njohur. Cili nga këto vendet? Jo, jo, cili nga ato? Më duket se për ta. Se ka njohur Siria? Siria. Autoriteti palestinez nuk ka njohur. Autoriteti palestinez se ka njohur për vetë, çfarë do njohë? E njohin. Nuk i vet për vetë. Po edhe ne e njohim, po se shtet, kupton, ky është problemi, prandaj po ka bërë qendrim jo pro Kosovës pra. Po varet nga janë se ata ambasadorët e Palestinës atje ku shkojnë bëhen për shembull ata që kanë qenë në Shqipëri janë bërë shqiptar. Ata që rrinë Serbi bëhen serb, ata që rrinë kështu është vend pa dhe, pa shtetë, domethënë. Atëre, para se të flasim për këtë, mund ta shtesënojmë pak situatën? Jo te lindja e mes. Do t'jap diçka vetëm unë. Po më thuaj. Se më kishe ftuar si pjesë e lëvizjes sot, kështu që në lëvizje ne kemi njerëz që flasin për marrëdhënien
që njohin politikën e jashtme. Të cilët unë do të ftoja më shumë dëshinë në studio. Patjetër. Si quhet Dritan? Dritan Hoti, pedagog. Dritan Hoti, pedagogu. Bukur shumë. Ti ku do rish vërtet presë? Do rri, ti dëgjoj, kam presë. Bravo, pëlqen kjo gjë. Ja, shikon. Po ti iki do të mbas këtë pjesë, kështu që shumë pak njerëz se bëjnë këtë gjë. Zakonisht njerëz janë individualist. Mbarojnë punën e tyre pa mikën, shikon? Ja, sepse ky djalë ka ca vlera që ti i duar. Pasi të ha me cakun drekën, do ndroj më mirë, do ti për një tjetër totalisht. Do të ulësh më njëherë, ka dyshim. Kam gjë çani me këtë rrugë që ka filluar dhe mund dalim me fitim, fiton më një për shkak, një votë. Katër vetë jemi ne. Po nuk kërkon vota për këtë problem. Prandaj kemi pas stresin, nuk kërkon. Pa vota ndryshon gjë. Jo, vota ne. Pa vota jemi llogari që bën fantastike. Llogaria që bën është fantastike, ta katër vota, po të marrë një votë, është përqindja shumë e lartë. T'ia them vetëm një fjalë. T'ia them vetëm një fjalë, një ilustrim. Kodin zgjedhor, pronësinë e kodit zgjedhor. Është një libër shumë i njohur në botë i Maurice Joly, një autori. Ta kam dhënë edhe ty për ta vënë në skenë. Francez është ky? Po, francez. Ky është Artusi i kushtetutës së Napoleonit të tretë. Si quhet Maurice? Po. Maurice Joly. Maurice Joly. Maurice, shkuat Maurice. Ka bërë një libër që është përkthyer në të gjitha gjuhët e botës, në të gjithë gjuhët kryesore të botës, dhe është ekranizuar me dy personazhe. Dhe libri quhet Machiavelli kundër Montesquieu. Është një filozofi politike e jashtëzakonshme. Per, e ka botuar shpia ime botus. A e ke përthyër? Po, e kam përthyër, e kam përthyër, do të pasjel dhe lezosh. A i është këshu subjekti, shkon Montesquieu në botën tjetër, vdes, Machiavelli kishë vdekur 200 vjetë për para, Machiavelli kishë bërë princin, dhe kishë ngritur sistemin e princit, që si të sundon të princi, si të arutullon të sfurkun kundështarve, si të përdrit të zorë. Brilan Machiavelli. Po, dhe Ku shkon Montesquieu? I vërtet, me këmb tok. Po priste tashi se ku do ta çonte shëmpalin në këtë derë, në ferë apo në parajsë. I tha, prit tu të shikoj listën. A në këtë kohë nga ferë hapet një dritare, kështu e del një njerëz i zi aty dhe i thotë, "E shikon këtu Trump. Kush je ti?" thot. "Po ti kush je?" thot. "Mos je Montesquieu?" thot. "Po," i thotë. Se Montesquieu është artusi këtij sistemi me katër pushtete, po, ajo ka bërë pari me libri Fryma e Ligjeve. Edhe i tha, "Ore, tha, më kanë thënë këta që kanë ardhur tash këto kohë, tha, që ti ke ndërtuar një sistem tjetër atje," i tha, "ku vendos populli," tha, "jo princi." "Si e ke bërë më burr?" tha, "ma trego," tha. E filluan gjatë kohës që shëmpali po shikonte listën, ai thotë, "Ky po ja krijojnë partitë politike, marrin pjesë në gara mbi bazën e programeve politike, populli ndjek listën e votimit." Jo, edhe i thotë ky, "Po në fund të votat kush i numëron më burrë?" Ai thotë, "Si?" i thotë ai, "Po ngrihet një komision," i thotë. "Po kush e ngre këtë komisionin?" "Po e ngrenë dy krahat politik," thotë, "që krijojnë aleanca." Po. I thotë, "Po kur dalin, si është ky numri, çift apo tek i komisionit?" I thotë ai, "Po tek," thotë, "që të vendos me një më shumë." Po sigurisht. E thot dëgjoj, thot, po ta mora atë tekun, thot, ta rjeba tër sistemin. Dinja unë, i thot Montesquieu, unë e dinja që ti ishe i poshtër, po ti e mi, se arzoj tër sistemin, po ti e mi poshtër se sa të dinja unë, i thot, ti e më maskara, thot, ti ke mësuar princin si të arruzulloj. Jo, thot, i dashur, varet si më ledzon, thot, unë i kam të reguar popullit sa të liqë jam princit, po nuk mund të atë regonja do të me gjuhë tjetër, tha, pra ndaj dhe unë jam njeri mi madh i popullit se sa e tjeta, kupton? E bukur batuta dhe... Si shë batuta, jo, e bukur shumë kjo. Edhe narrativa. Po, se ti du t'i apësh një replikë në fakt. Po, po në fakt, një nga 4 pikat është depolitizimi administrasë zgjedhore. Pra që cako e kështë arroj, që cako e arroj, nuk do t'i numëron me partitë. Duhet jetë një komision jashtë partit. Që do thotë gjyqtar, prokuror, avokat, notar, siç e ka grep. Ata kanë ka depolitizim këtu vëra mbas gjithë jetë politizuar. A duan ta ndërtojmë apo po them si ndërtohet? Jo, po ja, përgjithësi kjo është një popullsi e politizuar. Unë them që mos ja presim tikut në gryk, unë them që duhet i kurajuaj sepse kauzat që mbron tiku janë, se thua, pikat që mbron tiku janë pika që në fakt normalisht do të intereson çdo njeriu. Ore, me mendje demokratike. Ne po tregojmë simpati. Merita edhe e mbyllat të mos u marko. Merita prodhon vetëm begati për të gjithë. Pse? E pata të kombëtare ndi atë ndeshjen? Shqiptarët e Kosovës ishin shumica nga ata. Merita, vjen të vajtur me merita aty. Shkëlqyen. Shkëlqyen dhe po shkëlqejmë. Pse? Papar. Sepse ky trajneri ka arrit të mbledh njerëz për te kulisave të vogla. Silvinho. Po, Merita. Vetëm Merita krijon entuziazëm, besim, vrap. Dhe ngrë,
shpresën, ngrë besimin. Merita dhe edhe rivaliteti. Iku Izraeli. Merita si o ato, merita si. Iku Izraeli. Edhe Izraeli dhe Kosova. I kam ca vota deri nga kujdesi. Sa i mafshë. Sniperi. Po çan, di si thuhet Çiprit mesme? Ë? E kemi lënë me rrejt katunin jo vetë vetë. Po ke kishë. Pa pra kanë përtashit të tema. Jo, a i ka ndënjë shumë në këto rrethet e këtyre që rrenë nga mjezin darke. Bravo! Me të vetë me në diferencë, unë nuk aspiroj të bëhem si ato. Ti aspiroj të bëhem si ato. Tani kalojmë që ti të gjojmë e vëmëndi, unë me kërshëri. Oke. E me qëra fjala, kalojmë, po para se të kalojmë atje, më duhet bëj një pauzë. A jo, para se të bëj pauzën e dhjo, kemi një gjithani për të uruar misa ardhje në cakos në emision. Ledi dhe unë kemi një surprizë për ty. Së këshim para s'jere në këtë këndë vështri. Qa nuk thonë, cako konspiracionist, cako i math, cako i afutkot, jo, cako urgjeni, qa nuk thonë? Dhe unë me Ledi unë për të bërë një qoka shumë. Shumë i të absolute flasin mirë, va. Jo, ti do të gëzohesh që të tjeshti, jo që të ndajnë. Va, ti ke përzjedhur ti. Dhe gjo, të ndajnë 50-50. Më mirë ku ndajnë 50-50. Mos gëzoa asnjë që se shumica po. Gjën tjetër tekun pastaj o burr. Atëre. Kjo tregon që shoqëria ton pas kam shumë puta dhënë se të mendsh. Po pse akoma e ke vënë dyshim ti këtë? Ej, Ledio, e kemi një surprizë për Cakun? Po e kam. E kam parë shumë njerëz, por asnjëherë në ekran. Ja shikoni. Cako për ty kjo. Ja zoki vogël rinë fole ridhe mendohet. Do të flutroj e qeli kare, ka frikë sërzohet. Kur të mësoj e të fluturoj e në male diku, ambël do këndoj e kur të shikoj e qeli në kaq blu. Kur të mësoj e të fluturoj e në male diku, ambël do këndoje kur të shikoje qelin kaq blu. Topja të të... Secrets. Secrets. Egla Secrets. Helga. Helga. Helga Secrets. Pasë djove që tha? Që tha? Kam qenë të dopjo të tretë. Në atë moment, nuk duke që fare që ishe dhe qëtë. Se mba një moment që eksiston të kjo, se dit nga i këshit gjetur. Më dori në atë moment, më dori mua në rjetë më burt. Ba e shje bukur shumë, më mësënova kërët gjeva, se këndoj e shumë bukur. Këndoj bukurun, ka një të vjetrat korqës, këndoj potuaj se gjitha. Nuk e di e kishe këtë talent.